jemi këtu shumë pranë liçenit, zonës së të vetmit park të madh në Tiranë, ku janë dhe trojet dhe apartamentet më të shtrenjta në vend. Kjo godin këtu, ku janë zyrat e kadastrës, është në planet e Edi Ramës për t'ia dhënë një klienti të tij, një miku të tij. Do të shëmbet. Kadastra meriton të shëmbet, po për arsye të tjera, për shkak se është një prej institucioneve më të korruptuara në vend dhe ku njerëzit nuk gjejnë dot zgjidhje. Por do të shëmbet për një tjetër arsye korruptive, sepse dikush, një fitues i paracaktuar, i ka vënë syrin këtij ambienti për të bërë një gradaçel. Qytetarët nuk do të përfitojnë asgjë nga ky projekt, pasi çmimi i apartamenteve këtu do të jetë shumë i lartë, i paprekshëm nga njerëzit e zakonshëm. Është thjesht një tjetër mundësi që dikush të pasurohet dhe një shumë e madhe e parave të pista të pastrohet. Edi Rama nuk është pronari kësaj godine. Këto janë objekte shtetërore, publike, dhe janë pasuri të gjithë atyre që kanë punuar e kanë kontribuar prej vitesh në këtë vend. Qytetarët nuk mund të lejojnë që kryeministri të sillet si monark e feudal. Duhet transparencë, duhet llogaridhënie. Njerëzit duhet të jenë pjesë e këtij procesi, të thonë fjalën e tyre, të shohin kostot dhe përfitimet, pasi çdo gjë në këtë plan është e qytetarëve. Dhe çdo gjë do të bëhet me taksat e tyre. Sjellja e Edi Ramës si pronar është një aferë e tij e re me klientelën e tij të preferuar. Kjo duhet ndalur. Qytetarët kanë pushtetin e vërtet dhe të drejtën e tyre të patjetërsueshme. Po të bashkohemi e të ngrejmë zërin, mund ta ndalim qeverisjen e keqe, mund ta ndalim korrupsionin. Të bëhemi bashk, të premten para bashkisë së Tiranës, të bëhemi bashk nga çdo cep i Shqipërisë më 11 korrik ora 20:00 në bulevard. Ju faleminderit.